Evlat, po habe birë një më më shuklim kalamaj bashkë, hej të bo posh një zët, haj haj me dhe, haj. A pse të babë nuk po me blerë mu, me blerë një para ponga, një parë kundra, një parë cimze? A për shet që shumë kanë shky? Kur më në biri shkyte, po s'ka 2 vjetë që ti këm ble. Që është kërë shkyte, babë, që që shumë kanë bo? Haj me dhe, haj. Ani me birë nga ta, o ta unë kësha. Qe be baba tjerë të mijat, të mijat, kom e t'i dhonë pasha Zotin. Ble me të mijat, edhe mos me blej të bojt në problemi të reja. Haj mirë. Ani be birë, ani, ani, ani. A po më gënë dishka? A po hen me punu ta gjon baba një punë, hen po në, bile sot të rahen është sa koqëm që shtë. Haj. Po ja bravo, me punu, me punu. Çka me punu, po, çka me punu? A punohet për 200 euro? Nuk i e sa, po, për 200 euro. Nuk i e sa. E vlet be, haj me det haj, se din hollën vetit, kuku për mua, që këshëre, as për shtë 200 nuk kanë lyp ma shumë, haj. Ani vlet, a ta gjon baba një nuse martë? Ha? Baba ta gjon pasha Zotin një nuse të martëj, veç martë be birë, ha? Tash më martone, më nimi në krejt ditë, më ma dhimu fëmija në kësha. Ta unë kësha gëjë, që që shmenon sa mirë atë se? Ngëm, po s'ka gojle e vlet, ai fëmijë, nuk din, ai dhinë ditën, dhinë natën, kur ti ti, këtë e bëtha veto? Apo harron ti, kur i kon ti i vogël, vallahi ti pshan qofë, më pshorëshe ujë më bëjshe. Tash të ka pshurë në qovë, po. Ti, E ku vau të kam pshurë të ta? Të, ruj, ma. Të ta? Shtiu, qarina, po, ku pasha Zotin. A po martohesh? Hajt ngëm, ngëm dhe martohesh? Jo, bro, po nuk martona, ani hajt, bo, pse ai në shta ko, ose në për ata, po, mos me pas gruja tomël, duhet m'ja ble dhe tomlin, po, ku me marrë pare? Aj, ku po për mu, po ti bënë i Zot, veç pak. Ashtë të jo, që kje jo, shumë, Morë për në një kush, ngëm. Sa për ato që thohe, bënë ti i Zoti, gjithë not punë, edhe ngjeshja grosë tonë në gjinat. Rrek zbëtja me hunë të kërrëk, të kërrëk, kënoqet fëmija të pi tomël të ditën. Unë po të kallzoj për përvojës nënës tonë që këto të natën ja zbët shagjinat në sabat ti, të ditën sjellë në shtëpi sa bojë të na këshop kullëk, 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 si qanë. Po hajde, hajde, hajde. A je kësaj dhe mëre burë? Po, shpena, po. Mashallah, mashallah, ju ka qu Zoti dashni, babë birë me zveti. Po, vëlla ne ka qu. Të punu bashkë, të nejt, të bo muhabet, si dy shkëftjera. Po ti be. Vallaj, je që lata që do veç për një me djallë ma të mirë ty. Ja qashtu, Për qashtu. një me po të thotë. Po ti. Ja, Vlad, haj mashallah. a po shkon birë shko që t'ju lube. Haj, haj ta hum boba zemrën. A pse, po, për dhe u shka që t'je lopë, na veç një lopë kem. Një lopë është shka që të një lopë, është shka që të lopë, ato janë shumë lopë. Hajde, Mëra të rosë. hajde se e di unë sa lopë ti. Ha. Habib, Ha. për hajnë lopa o burë. A sa, çka lopë? E kur bleve lopë Allah? Sa i bone, Habib? Ha, po, valla, e, po, mi pas pas edhe dy copa, tri shabo. Pasha Zotin një boje bo burri fort. Habib, s'ka veç edhe diçka. Se na shti të broj pak. Jo, bre, jo, fol. Për një me e ki që të latën djallë për merakështë. Po, Ardhë vakti lig, Habibo, s'pe ngo kush babën as, s'po do kush më një jo, përse. s'pe qinë rrosh. E po, me. Me një herë si i the që u qitë ju love u gju me një herë. Pa një me, po. Djali mirë, o boll. I Zoti, jo. Ngo veç diçka. Ha. Thuj diçka dush veç unë e më bo mi pas, veç edhe tre djem që shë ki latën, Ha. një shehër temin e bëj. Po Për një thua, me, po, po, Po po, thu. vallahi. E mërë Allah që e këtë shu këtë erë, o e mërë Zot, he Allahi e qofti po fsha në shpi që si mosh ki. Amin. U shtof, që si plot. Habib, më dhe shpak, se unë e kam një problem serioz. e kam. Ka ki, mërë? Po më kujtohet një farandrë. Ha me ondra po mirë. Po nga që është problem, Habib. Ha. Atë kujtohet, Habib, në 80-ën sene. Kur na qiti Hitleri, më sjekonti, sjekon. Na qiti Hitleri na deshi, si presullak na deshi, na qiti atje në qështë. Ish bora dej që të gu. Dej ngu ish bora, ftoft. Na deshi Ciprisullak. Ja s'ti, unë Edhe hini t'ja grah ke çaj. Veç kur po vjen një djalë, tak tak tak, e çeli derën, hini ai djali. Tha o baca Hitler, tha po vjen, tha stërlet na kana nonën na marum stofti. Va, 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 va. E, dy Allah. Ko e kje që konë, veç... Nga veç pak, e thirri një herë, Hitleri s'dul. Shkoj edhe një herë erdh djali, tha. Tak, o baca Hitler, hajde more burrë stërlat na mo, veç kur të bo në Po, i ka vro. O Habib Zeza, po të bëj be, veç kur o që. Hajde që është boni njeri i gjallë. Hajde Allah ime. Që e thët në barkë. Hajde ka të bashkë po kom qef me dit. Qa, së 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 Allahile. Po po të bëj be, veç më dredhshin kom po. Qysh bre Allahile, pas pyvje more, të në të burra, ju rehi ja fshojti me robe me keq sens guzut me bo, ha? Të tonëve, Habib, në shau, më gra, më rob, më fmi, më shka patëm. E kush më gju, Habib? Aty është në pytje jeta. Po më zbahi gara u bu. Jo, po shi është edhe ashtu më stjeqët, i ke shu si tina, gati i do dhe pas ke bo. Nuk ka puna, aty, po, Habib, problem serioz. A po thu, mos u konë për mdo këtë kohë e po rrinit në qatë kohë, ha? Ja, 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 bora te që të ko qfa po rrini. Ja, po rri, po rri ka po. Mirë e ki, por të mirë e ki, po rrini u konë qatë kohë. Fal. A ti be ti po. Allah ile me të vetë dëshka. Fal. Qysh bre burr pak pa herët s'kot një minuta që tha burra te gufta, a co. E qysh po mundesh me thonë tash kohë e po rrinit? Pse bre burr po rrën? Pa jo bora nuk rrini jo, ja bjen bora, shkrihet del po rrini e rritet me njëherë. Jo që shtu, jo vëlla, pse shkrihet e rritet e nxjerret e vallahi çiftit tan. Hiç s'bën me s'bën me thonë që jo se nesër lufta e nis në Vietnam. Po një me a. Pasha zotin. A beba higari e ka bë me mua. A thoj gjola, ju ka qitë aty me. Ja, da, da. Po po! E kush i gram pse sa e ballonës? E po njeri o bje, njeri që ti, që e ka bo nona, baba. Njej, që ti. Po, bo, veç, se e pas ka pas babë dhe non, si ja kam ble ballonën. Jo ti që po më lanë mu veç, të lo po më shku. Ata në drupë, shanë unë në gjithë bobë. Shpesh, ka pes! Po, po ka dalë o Habib, po i fëmijë është ai. Ka dalë se për thrish. E po, fëmijë, vëlla. Po Jo, jo, ti unë në rajta? Ha? Ha? Shpesh, ka pes! E unë po rajta.